qenë Korea, Irani, dhe në listën e akuza ose denoncime ma agresive që e ka bërë sekretari jashtëm Amerikan, është kryeministri i Kosovës. Në këtë rend është kryeministri i Kosovës? Po, gjejën e një gjuhë. Me Iran, Rusi? Sot për sot, në këto situata që fare i kemi, gjuha e ashpër e sekretarit jashtëm Amerikan, biles nuk është aqë ashpër, në kësi për mase edhe me Rusin, sa ka qenë e ashpër me Zotin Kurti. Si u pëmë ne që Rusi, nuk atjet me kryeministri i Kosovës, ashpër se presidentin e Rusis? Unë po flasë, meri ti, ju jeni vetë profesionist në këtë fush, meri, hullum tani, shene, a ka reagim? Kunder nëni lideri qoftë në Afrikë, qoftë në pjesën ndryshme, qoftë në pjesën Ameriko-Latine, ku do që sekretari jashtëm Amerikan ka përdor një gjuhë kaq agresive. Por Zoti Kurti tha që këto janë deklarata naive të Zotit Kurti. Po tash shigjot ashtë, ndoshta edhe ky komoditeti të prum, dhe me thonë Zotin Kurti, për e bjene në një konflikt. Nëse më lejoni pak. Si që mund të kjetë pasoja Kosova, se jo Zotit Kurti. Në fund dite, Zotit Kurti prap, unë po thomë është një individ, po Zotit Kurti duhet me di që ka peshen e përgjësi si kryeministër. Nuk e di e një të lexu drejt ju në akë situatën, se qka është të ndodhë. Mundohëm? Nuk e di, po thëmë, nëse e një të lexu drejt. Gjatë këtë një detbe, kemi pas sankcione kundër Kosovës. Kemi diskutu një natë, po dikush e zbut pak ma shumë, unë e quj sankcione, në momentin që dikush merë vendim me të përjashtu nga një diqka është sankcionim. Nuk ka gjuhë tjetër. Sigurisht. Po prej asaj dite ka ndodhë dhe zhvillime tjera dhe tash kemi një ultimatum. Dhe ultimatum e është dy dit. Dy dit po e presim, Zotin Kurti. Parë se me i në studio diskutumë, unë e prapë mendoj që Zotin Kurti ka më të rek, qysho të rek për targat, qysho të rek për marveshen, qysho të rek për zajednicen, qysho krejt që ato që a i ka thonë, qysho të rek për bashkimin komtar, qysho të rek për sinfone, qysho të rek për moralizmin komtar, gjithë shka dhe me thonë Zotin Kurti, o shka e dëshmon, ka qeni masurës ordinere dhe asë një qëndrëm të vetin për 20 vjetë që e ka thonë opinion publik nuk e ka mojtë. Ju po thoni nuk e di a do t'jenë do një të riparush më ashtë letë sa të rheqe e Zotit Kurti. Se Zotit Kurti të rheqe të shumë letë. Ndërko kemi një situatë kënej, njerës të ndryshëm, në base edhe unë, e lezoj si diçka që Zotit Kurti i konvenon rëzimi ti. Ai nuk e ka në plan me dhe në të rheqe. Ai nuk e ka në plan deri tash as me u të rheqe prej qëndrimi e ti. Por për i konvenon rëzimi. Pse po thërëti që nuk e kanë plan? Dhe rëzimi ti, deri tash, unë thash. Vëzhdej tash. Paralelisht, tri deklarata mërën e një ditë i keni pasë.